Unë mendoj se vendit nuk i duan dhe nuk i nevojitën zgjedhjet të reja, sepse nuk kanë kaluar të themi as 4 muaj prej se kanë përfunduar procesi i fundit zgjedhor me 28 dhjetor të vitit 2025. Edhe mendoj se qytetarët kanë votuar për 4 vitet e ardhshme. Edhe mendoj që për vendin është shumë herët dhe besa dhe pak e dëmshme që të shkohet me njerë tani në zgjedhjet të reja. Mendoj që duhet të gjithë bashkarisht, ta gjejmë një gjuhë të përbashk, dhe ta zgjedhëm një president, dhe mos t'i mundojmë më shumë qytetarët dhe t'i qesëm edhe njerë në zgjedhje, sepse në vitin që lam pas, kishëm 4 procese zgjedhore, duke përfshi edhe procesin zgjedhor për zgjedhjet lokale, po ashtu edhe për ballotazhin dhe 2 palë zgjedhje nacionale. Kështu që shpresoj që të gjendet një gjuhë e përbashkët, të gjendet një kandidat i pranueshëm për të gjithë, të i kalojmë edhe këtë sfidë të zgjedhet një president i ri. Sa janë gjasat që kjo ndodh? Po unë mendoj që gjasat janë shumë të mëdha, për shumë arsye, sepse kemi kërkuar edhe në pas procesit të zgjedhjeve, kemi kërkuar nga partitë opozitare, të themi nga PDK-ja dhe LDK-ja, që të vinë me një emër konsensual, ta propozojnë një emër, dhe ne si lëvizjeve të vendosja, atëherë si që tha dhe kryeministri Kurti, ishim të gatshëm për një emër konsensual të propozuar nga PDK-ja dhe LDK-ja. Mirë po, pas ka shumë ditësh e javësh, nuk kemi parë ende asë një emër as nga Partia Demokratike e Kosovës dhe as nga Lidhja Demokratike e Kosovës, e po ashtu asë një emër të përbashkët nga 2 këto subjekte, që do e bënte edhe më të lehtë zgjidhjen e presidentit. Kështu mendoj që nëse qëllimi është i mirë dhe nëse qëllimi është për mos të shkuar në zgjedhje, ka mundësi shumë të mëdha që pas 15 ditëve, brenda ndoshta edhe këtyre 15 ditëve të arrihet një marrëveshje dhe të zgjedhet presidenti. Faleminderit shumë. Zonja Alite, kush e ka përgjegjësinë më të madhe që të ofroj zgjidhje që të sigurohen votat për ta zgjedhur presidentin në mënyrë që mos shkojmë sërish në zgjedhje? Natyrisht që lëvizja vetëvendosje si subjekti që ka më së shumti ulse në Kuvendin e Kosovës e ka edhe për obligim që ta zgjedh çështjen e presidentit. Natyrisht gjitha këto takime janë duke u bërë sa për të thënë që nuk janë takuar, sepse Albin Kurti është pikërisht në terrenin e tij, sepse qëndrimet e tij politike kanë qenë që për president duhet të shkohet në zgjedhje. Qëndrimet e tij kanë qenë edhe në të kaluaren, që jo shumë të largët, ose shkojmë në zgjedhje tani, ose në prill për çështjen e gjatë kohës së presidentit, për zgjedhjen e presidentit, sepse ai ka qenë i bindur që nuk ka marrëveshje politike me këtë strukturë të partive politike, po ashtu e ka përjashtuar LDK-n, sepse Albin Kurti i don 84 ose 85 vota në Kuvend Kosovës, e këto vota mund të marrë vetëm me PDK-n. Por çka është ajo që duhet patjetër të diskutohet është mungesa e transparencës. Jashtëzakonisht e madhe që nuk kanë partitë politike e liderët institucional për këtë vend e për këta qytetarë që kur nuk i lëshojnë prej gojës. Do të thotë, për ma pak se 24 orë, ne e dim çka ka fol zëvendës presidenti i SBA-s në takim me delegacionin e Iranit, ku diskutohet për çështje bërthamore. Ka pas konferencë pas takimit, kanë shkruajtur në vazhdimsi në rrjetet sociale, Trumpi dje për kohë gjatë e përcjell diku rreth 2 orë, ka mbajtur konferencë me gazetar, ka qenë i hapur, ka fol për secilin detaj, çka është diskutuar, pikat e planit, po flasim për armë bërthamore. Liderët politik, edhe të opozitës, edhe Albin Kurti, flasin për çështje të presidentit, sikur me qenë ne, sikur gjithë bota e kanë syt të një president i joni që nuk ka kompetenca ashtë të mëdhaja sa ka qeveria. Këto ne bojnë shumë ma shumë për kauzat të tyre politike, sepse nuk kanë vullnet. As lëvizja vetëvendosje me qeveris, me këtë shtet, që i kanë harxhu 35 milion euro veç për udhëtime zyrtare, 12 milion veç 3 vitet e fundit, e në vitin e fundit, ku kanë shku vitin e fundit i këna pas masat të bëjës, ka kanë shëti, cili është rezultati i krejt tyre shpenzimeve marramendze që u bë, as një investim kapital, s'kan vullnet edhe gatishmëri me dhënë përgjigje për këto, po ala tjetër, LDK-ja edhe PDK-ja flasin sikurse
janë parti politike që janë kriju së vuni. Ato kanë përgjësi institucionale, edhe ato si opozit, për qatë vullnet sa e përfatsojnë. Nëse ti e she Bedri Homzën, nuk shkoj, nëse nuk qënë ftesë zyrtare. Pa i ka shku, dhe pa ftesë zyrtare. Ma dje, vetë Albin Kurti ka thënë që aqë mirë unë i kam raportet me Lumir Abdegjikun edhe Bedri Homzën, sa që ne komunikojmë biseda direkt, sa që s'kem nevojmë për ndërmjetësus, as për asistent, as për këshilltar, flasemi, takuemi, prandaj për çka po flasim, për çka po thojmë. S'ka vullnet të asnjë kryetarit të partisë për me i shërby këtij vendi. Do thotë, është një kauzë e rrejshme për krah duke tentu që me i minimizu krejt dështimet tjera, prej marrëveshjeve ndërkombëtare deri te çështja e dialogut, përfshirtu edhe marrëveshjen e Orit, edhe çka e kanë gjetë një kauzë të përbashkët, veç përfundoj shpejt me u rikthy. Vitin e kaluar e patëm çështjen e kryetarit kuvendit. Katrahuru, e jashtëzakonshme u zgjedh kryetar. Tash e kanë kriju një tjetër, çështjen e presidentit. Nëse zgjidhet presidenti, çka kanë me bë? Kanë me kriju dikë gjykatë kushtetuese ose kryeprokurorin e shtetit që e kanë marrë me mujë të tonë në diskutim kush për hatër kujt duhet mu emnu, për hatër të kujt nuk duhet. A dhe në thotë kanë me kriju diçka, sepse nuk kanë vullnet për me qeveris, për të mirën e që atyne që nuk i lëshojnë kur prej gojës, e që çdo det përballën me vështërsit më të mëdha ekonomike, edhe përfshirtu edhe një largim të madh të rinjeve të strukturës. Faleminderit zonja Aliti, po e marrim reagimin edhe të dy panelistëve tjerë dhe kthehemi te zoti Kërçeli. Zoti Jokaj, nëse Kosova nuk do ta zgjedh presidentin deri më 28 prill, a rrezikon që Kosova ty sërish në një krizë institucionale kushtetuese? Po, hym në një krizë të re, edhe kjo krizë nuk është, si me thonë, nuk dallon nga ajo në vitin 2025. Në pamundësi për me dërgu për ligje të rëndësishme të azëm nga ana e qeverisë Kosovës, obligimet të cilat janë edhe që rrjedhin nga aktgjykimet e gjykatës kushtetuese, ta përmendim një rast të azëm ligjin për pagat në sektorin publik, një aktgjykim që ende kuvendi nuk e ka zbatuar. Në raport me atë që tha zonja Aliti, ne mundemi me përmbledh kështu. Ka mungu transparenca edhe diskutimi edhe iniciativa e përgjithshme. Kjo fillimisht nga ana e lëvizjes vendosje, veçanërisht nga ana e kryeministrit Kurti, sepse zgjedhjet janë certifikuar me 10 shkurt, apo me 11 shkurt është thirrë seanca konstitutive, në ndërkohë prej 11 shkurtit ne nuk kemi për një periudhë gati se 3-14 ditë iniciativë të kryeministrit, por të kryetarit të lëvizjes vendosje që të ketë diskutime të mirëfillta. Në ndërkohë mbahen takime, është mbajtur takimi me zotin Abdegjiku, zotin Homza, në ndërkohë nuk ka informacione se çka është folur në ato takime. Në ndërkohë ato takime janë bërë edhe një me një. Domethënë, pse publiku nëse organizatat të shoqërisë civile, gazetarët, qytetarët mos dinë se cili është qëllimi i këtyre takimeve, po të gjithë një president mbi bazën e cilave tipare. Domethënë, cili është presidenti që i duhet Kosovës në 5 vitet e ardhshme që kuvendi i Kosovës duhet ta bëjë. Në vitin 2021 është ditur zonja Osmani ka qenë kandidate së bashku me lëvizjen vendosje, por nuk është ditur që ajo do të jetë presidenti dhe ajo është bërë. Në ndërkohë, tani nuk flasim për asnjë kandidat, përveç 2 kandidatëve të cilët janë partijak të deputet, njëra kandidate zonja Hoxha Kolçaku dhe zëvendës kryeministri zoti Konjusa. Pra ne nuk e dim se mbi bazën e cilave kritere, cilave tipare do të jetë një president konsensual. Cili është presidenti konsensual sipas lëvizjes vendosje dhe cili është sipas partive opozitare. Në ndërkohë, për të kritikuar është edhe opozita, sepse kërkohet një marrëveshje e gjerë politike. Ne nuk e dim cila është marrëveshja e gjerë politike. A është marrëveshja e gjerë politike për të përfshi në qeverisje, a është marrëveshja e gjerë politike për ta pasur presidentin Lidhja Demokratike ose Partia Demokratike e Kosovës, cilat janë tipare sipas 2 partive opozitare. Në ndërkohë,
Pastaj kemi edhe Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës që zoti Kurti nuk e ka ftuar ta takojë, sepse ta zëm në rastin kur ai ka thënë që duhen 84 vota, 81 mbërrin me LDK-n, apo 82, 80, 82 mbërrin me LDK-n, po duhet edhe AKJ-ja që të mbërrin 84 ose 86. Në këtë mes, AKJ-ja si parti e rëndësishme, me qenë se i ka aktualisht 6 deputet, nuk ftohet në takim. Një pyetje e kisha shtruar për zotin Kërçeli, ndoshta pas Qemalit, cili është presidenti konsensual, pra, nëse s'qen ka zoti Konjusa dhe zonja Mullhoxha Kolçaku, çka kërkoni prej LDK-s dhe PDK-s, që tjetë ky president konsensual, ne e dim që ke i propozuar kështu vetëm në publik nga familja Jashari, profesori Murat Jashari, por ne e dim që nuk pranoj të jetë pjesë e diskutimeve të atij lloji. Në ndërkohë, cili është kandidati i Lëvizjes Vetëvendosje që kërkon prej LDK-s dhe PDK-s?